Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka vijuar takimet me banorë të shumtë në lagje të ndryshme të qytetit për të bashkëbiseduar për problemet ekonomike dhe sociale të tyre. Banorët vuajnë mungesën e perspektivës dhe shanseve për të punësuar. Po bën 8 vjet që punohet majtas. 8 vjet. Jam një socialist I papa. Majtas, ha? Kam votu sa familjarisht. Familjarisht. Po nuk po shoh diçka që po ecën. Nuk po shoh si po ecën diçka po shoh. Që po punojnë njerëzit. Të rri un 80 vjet pa punë. 80 vjet. Ujin e na I kam vu të shit gjitha ato të prapambeturat. Pa punë un, pa punë burri, burri smuri operuar, na I kanë futur qitë gjitha. Çfarë do bëjmë ne? Ja. Edhe burri mburr ka qen. Edhe gjyshi, edhe xhaj, por politik. Jeni përsekutuar politik. Po. Edhe nuk na kanë përkrahur as I vend. Ky popull e ka menjen gjithë ditën thotë që do të çojë votën këtë djathtë, kur shkon atje ke vendi, hop, e prishet menja aty, për e thas mirë. Po, unë besoj që njerëzit e kanë kuptu tash që ajo, ai thesi mjëllit nuk e ndryshon më gjë. Po, se pa të më kuptu sot, kur s'kam për të kuptu më. Në lagjet e qytetit, pranë plazhit dhe në afërsi të Shkozetit, kandidatja demokrate Duma u njoh me vështirësi të banorëve dhe lënien e harrjes nga bashkia. Po shku te Gjushdaku, ka tha nuk kam punë. Nuk kam punë. Me ta shko vota të I donti, aty nuk foli Van Gjushdaku. Të lutem, të lutem, do një stërhim edhe djalit futë të punë. Sa punon ti kudo? Punoj. Çdo punë? Çdo punë. E boj, e dojnë edhe quni. Kam gocën 19 vjeqe pa punë. Pa shpi, jetoj në qatra. Sa e bjeshi, ne do mbushim thasët me ramë, ti bëm ke dera. Nëse shpirt nga burojnë nga poshtë. Iku kjo, kërkojnë që të nga bëjt një kanalizim vetëm për kullimin e ujrave. E dyta, kërkojnë ato plena aty, që janë plenat e tregu, zotëria, shumë mirë mund t'i mbajt branda, mund të bërë rrugën e vetë. Edhe ti heqi, sepse në përmjet të plenave, ne kemi gjithë infeksionet në shtëpi. Komuniteti, një prej lagjeve më të mëdha në qytet, kërkoi nga kandidatja demokrate mundësinë e ndërtimit edhe të një shkolle të re, pasi fëmijët bëjnë mësim me turne. Gjysëm para 2 muajsh që kam shkuar dhe zotit kryetar. Ne jemi të interesuar për shkollën e Bram Curri dyshi. A është normale një fëmijë klasës 9 që është ka mund vajzën në dimër të vi në shtëpi në orën 7:30 të darkës, kur rruga nuk ka drita, kur është ftohtë, kur është nuk e di se çfarë mund të ndodhi, ju se unë po ju pyes një nën, po ju pyet një nënës, a është në rregull? S'është vështirë të ndërtohet një shkollë më shumë për një komunitet gjigant si ky? Është kjo zona këtu që jep dy fishin e të ardhurave një zonë tjetër? Unë e di që kjo është sakrificë e madhe. Ajo që duhet bëhet është shkollë brenda standardeve dhe nuk është as e shtrenjtë as e pamundur. Duhet vetëm ta kesh brenda vetes tade. Unë jam nën, jam pedagoge, e di shumë mirë një gjë të parë. Po I drejtoj një nënë, po I drejtoj një nënë, ëh.